Mediat publikuan një njoftim të policisë së Sarandës që flitej për një rast të rënd ku disa punonjës të kompanisë së Gjergj Lucës kishin marrë nga moli i portit një anije velier të sekuestruar nga policia. Për këtë ngjarje, gjykata e Sarandës dhe prokuroria kanë marrë masat e duhura, kanë proceduar autorët e rrëmbimit të mjetit lundrues, ndërkohë që është proceduar edhe punonjësi i policisë i ngarkuar për ruajtjen e administrimin e saj. Siç shihet qartë, kemi të bëjmë me një veprim në kundërshtim me ligjin të personave nënhetim, pasi mjeti ishte nën administrimin e organeve ligjzbatuese. Ndërsa Gjergj Luca me anë të një mesazhi në video akuzonte ata që ai quan media të Tallavas për publikimin e lajmit, pasi sipas tij peshkatarët e Rozafës thjesht kanë marrë një pronë që u takon. Ndërkaq që quan të keq kuptim procedimin ligjor që ka nisur gjykata e Sarandës. Mjeti lundrues Velier është gjetur në det në qershorin e këtij viti, sipas informacioneve, ajo do të trafikojë në malin e Zip për t'u dorëzuar kompanisë së serbo malazezit Vladan Bojić, i cili ka firmën Dando Fish Engine SHPK dhe është ortak i Lucës. Po informacionet theksojnë se skema dështoi pasi te radarët detar ka akses edhe Guardia di Financa e cila u fut në aksion dhe kapën Velierën e peshkaregjën Rozafa 14 në afërsitë të Semanit. Prandaj Delta Forca Vlorë dhe policia shqiptare nuk e fshehën dot grabitjen dhe u detyruan ta raportojnë. Gjithsesi, ky informacion mund të kontestohet nga kompania dhe personi që e drejton atë e qetësisht mund të priten procedurat ligjore për të ndjekur çështjen, por nuk ndodhi kështu, pa u dridhur qerpiku njerëzit e Lucës kanë shkuar në pikën e mjeteve të sekuestruara dhe e kanë marrë atë duke kryer një vepër edhe më të madhe penale. Për këtë vetë Luca thot në video se punojësit e tij nuk kanë bërë gjë tjetër veçse kanë marrë pronën që u takonte atyre. Por nëse ajo ishte një pronë e tyre, pse ndodhej në pikën e grumbullimit të policisë kufitare? Si mundet që një individ apo subjekt të hyjë në një institucion dhe të prek një territor që mbrohet nga ligji? Madje drejtuesi i këtyre individëve thotë se e kanë bërë nga që mjeti u takon atyre. Normalisht, nëse një njeri thjesht apo qytetar do ta bënte këtë veprim që bëri Luca, do të konsiderohej as më pak e as më shumë po bashkëpunim në krim apo favorizimi një vepre penale apo edhe pengimi organeve të shtetit. Në rastin aktual nuk ndodh se Luca është njeriu i afërt i Edi Ramës, është njeriu që e mbron publikisht më shumë se një ministër i qeverisë, më shumë se një drejtues i PS-s. E ka atributet e forta ku lëviz strukturat shtetërore, bashkitë ku vepron apo organet e tjera, nga që është shpallur si njeri afërt i Bablokut, i cili i ka dhënë prona shtetërore pa e sapë për t'i përdorur në biznesin e vet. Në çdo fushat elektorale, takimet me komunitetin e peshkatarve ku spikat Luca bashkë me Bablokun i kanë dhënë një karta bianka, të cilën personi në fjalë përdore dhe për të cilësuar keq kuptim një shkelje ligji, edhe për të sulmuar egërsisht mediat, edhe për të thënë në televizionin publik se narkotrafikantët që merren me hashish janë thjesht njerëz të guximshëm, ndërsa sot pranoi se ka qenë hajdut, ka vjedhur, siç tha, siç kanë bërë të tërë. Por kjo nuk është e vërtetë, kanë vjedhur vetëm ata që janë hajdutë i ka lënë pushteti që të vjedhin. Ndërkohë që në kodin penal të Republikës vjedhja është ende një krim penal nga më të dënueshmit, siç është sa vet jeta në 10 urdhëresat që Zoti i dha Mojsiut. Mos vidho njëri se është haram, thot edhe Babloku, kur kthehet shpesh në trajten e një hoxhe babaxhan. Por si ai hoxha i anekdotës u thot, bëni si them unë, e jo si bëj unë bashkë me lutsin tim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.